Do doja ta nisja me Romeon, i cili, si që dhe e pa, me Julin pati një troshitje të rënd. Romeo. I pa karakter, Juli. Dgjoj, unë dua ta nis nga mënyra e lojës. Unë kisha në dorë bashkë me grupin tim, këtu kemi kamera, nga momenti që të mund i lija jashtë ata, pasi dolëm nga këtej, gocat mua më thënë, hajde i blokojmë banjin dhe ju thash, jo, ne do luajmë drejt. Edhe në momenti që të gjithë vendosën që të luanin piset, që i den e kishin nga dea me sa po flisin dhe që parë, a ishte mendimi im. Dhe kush u prek, e preu ose kundërshtoi. Nuk ishte punë skali. Po, a nuk mendojnë që ishte një zgjedhje e zgjuar strategjike? Ajo ishte, më falë flasë, ajo ka qenë zgjedhje pist, sepse ka thënë vetë Juli. Ajo ka qenë zgjedhje e pist për të fituar lojën. Ky është fakt. Unë s'mendoj se ishte zgjedhje pist, se për faktin se Romeo nëse do kishte pista mund të ketë zgjedhje, por ama ishte vetëm në lojë do të thotë të fitosh. Po jo, se mund të fitojë ashtu si fituam. Si do, nuk fitoje dot ashtu. Jo, nëse edhe Romeo mund të priste ton që vetë shkonte atje dhe u gjitë puna. Pastaj mënyra se ne kishim problem te grupi jon, siç ishte rasti i Fationit që u tregu shumë tolerant edhe e ka marrë me sportivitet atë lojë. Jo, Fationi u treguaj drejt, jo tolerant. Nuk u treguaj drejt fare Fationit te loja sepse i drejtë se fitoi ti. Nuk ishte i drejtë pjesa e lojës. I drejtë se fitoi Romeo, normal. Nuk kishim një problem brapa dhe jemi në lojë. Po çajim këtu për të luajtur. Po për lojë. Po kishim shumë të bëjë gola, më ndaj. Kishim shumë të bëjë me skuterin fund. A mund të flas? Shkon pa bllok banjo. Do të flas dy varet si të ishte problemi. Pse se zgjatet këtë rrugë? Si? Nuk e zgjatet me skuterin fund. Ne donim ta fitojmë. Ne donim ta fitojmë. Ti do të sa bën gongu fitimtar me dal. Ju zot, më vjen për ta. Fitoj cili ka strategjitë e veta. Po mbra me kupi ti. Ne do të shkonim të dorë. Ne kupi ti. Ka tonë se mund të të them una, kishim probleme brenda grupit. Okay. Do flas njëri tjetër apo ta zgjidhun? Ta zgjidh. Nëse mundi do flas ti, nëse mund. Po Romeo, mbaroj logjikën që kishe. Po të unë si kryetari grupit që më bëhet shumë qefi sepse doja të provoja që gratë e vajzat mund t'ja dalin ndonjëherë dhe më fort se burrat. Gjithmonë ja dalin. Doja të provoja. Jo. Doja ta bëja me provë. Të gjendë ashtu doli. Fitimtari ndonjëherë nuk komentohet. Ne jemi fituesa dhe kjo është e padiskutueshme. Ne kishim qetësi në grup, mirëkuptim me njëri tjetrin, dashuri dhe ishim 8 veta për 1. Ndryshe nga të dyja grupet e tjera. Të tjerat më duken justifikime. Lojën e piste kisha në dorë për ta bërë. Nga momenti që mund t'i lija jashtë dhe i mbylla derën që e dinë që të gjithë e brasha ka ju hapa prapë, siç e bëte edhe ju dhe prapë e hapët. Më tha një nga gocat, ai shkojmë dizën banjë, i thash jo. Kur kanë fjetur gjumë, kemi ardhur, kjo nuk përmendet, po kemi ardhur, i kemi ushqyer, ju kemi dhënë për të ngrënë dhe zgjemi në mëngjes, gjejmë banjën atje, pa aq më tepër dy goca që e dinë që vajzat këtu kanë ka sikletet e tyre dhe tani dalin me ledionin e kam tjetër, me dëgjoj të flasin në fund. Me ledionin e kam. Me ledionin e kam. Edhe cunat edhe vajzat. Ti e ishim në një lojë që duhet të fitoni, po ti e ke këtë që duhet të fitoj vetëm unë, duke hedhur të tjerë nga dritarja dhe sota gjë. Po ne, se u arsytosh ti u dera ti që ishit smur. Si? Se u arsytosh ti u dyja që ishit smur. Ai ishte për lojë më pesa. Ai ishte për lojë më pesa. Dakor, ju duni pak më shumë pa karakter, na nuk jam. Atëherë të flasim me radhë, të flasim me radhë. Dea, të dëgjoj. Mua më vjen për qeshur kur dëgjoj Romeo Veshaj që thot këtu loja juaj ka qenë pist, kur mua e pist mu duk ajo çfarë tha ai. Për para se të kryente një ritual të shenjë duke vendosur në sedër dhe duke prejtë kur një djalë i cili sakrifikoi ritualin e vetë besimtar për një lojë, për një lojë, do lutem të mbaroj, do lutem të mbaroj, do lutem Romeo, do lutem të mbaroj, je shumë, më dëgjoj, nuk të lë ta mbarosh, nuk dua të lë ta mbaroj, nuk dua, nuk dua, është momenti që unë nuk dua të lë. Fjalët si ju jeni burra, fjalët si do ju veshin fustan. Me atë djalin unë kam sqaruar që unë nuk e di ata, thot ai djali, o vajza. Fjalët
Ta fota ideali. Dhe ti e vajz vet dhe ti nuk duhet i lije soqet e tua që të buanin aty kur e ti qa me siklete. Ju goca që bëni si feministe. Ju goca që bëni si feministe. Ju nuk vështesi njëra tjetrën. Dhe ti je nga ato. Ti je nga ato. Ti nuk i përkra gratë dhe femra. Unë nuk i përkra. Gratë dhe vajza. Dhe mu se përdoni një sekundë të flasë. Një sekundë të flasë. Se nuk e prisi Elonin që vajza asë një jetë të nuk e dhja dhe kam sjaruar në atë jali në atë. Jo, mëse jemi në jetë të nuk atë. Doja, doja që si kishtë të agrifikuar. Një sekundë. Doja, të mërë të qka. A putem të luta? Jo, të. Më fel, të apërë një gjë. Përdoj e një kuatë e do të fjetë të flasës. I parë e ti. Jo, të loj e pisë. Fjallë fakti që ti ulërisje dhe bërtisje fjallë të tila në një moment kaq delikat, mu duke shumë, po nuk kërët, a mundet të lutem, të lutem. Fakti që a i përdori fjallë të tila në një moment delikat, nuk, a mundet të paroj për njerës. Nuk e dhja që a djali, nuk ishtë marë atjes dhe a djali e di, po vazhdo në kërë. A mundet të paroj, po është mendimi im dhe është për shtypja ime. Mos vazhdo, mos vazhdo. Është ato fjalë për para një në një moment kaq delikat nuk më duke përshtatshme e para dhe e dyta fjalë të tila si burra pa karakter do ju vesh me fustanin të tjerë të tjerë ne i dëgjuam gjatë gjithë kohës aty dhe ok e kuptova Dea Arta e para jo nuk ka kaluar e po e kuptuam logjikën të japim kohëve të tjerë da Arta Arta po të dëgjoj në momentin kur vini i dha fjalën Julit që na nuk jem të dosh me përdor për loj punën avdesit, po është një proces që duhet mu kry, duhet mu kry, unë e jëmë kone shtyp me pe Julit, se së më kalon me hi, naluve që pak, Romeo nuk ka mujt milion, du më thonë kon, se nuk nejke me hi Juli, se me nejke që është loj me shfridzu na. Dhe në momentin, edhe në momentin kër ka thonë kë, jeni njërës pa karakter dhe pa sedër, ka dosh me të tregu që si unë ka e besojnë as besën që u ka e jep Vini, s'është e vërtet, Një moment, a mund të pyes Ervinin edhe Bardin për ata që janë duke në ndjekur tani edhe nuk janë besimtar musliman, rituali abdesit është rituali i larjes të duarve dhe fytyrës për para se të falesh. Kjo është, apo jo? Po. Ishte një mendim i Gabrielit që thoshte që ky veprim mund të ishte bërë dhe në një nga lavamanët në tualet ose tek vaska, a mund do me dhëmë, pëse duaj pa tjetër të hyej në tualete? Jo, duaj të marrë vetëm... Për këtë se nuk jam i sakë. Po pra, edhe unë këtë duaj të kuptoj, Gabriele. Pra, Ervinin dhe Bardin që... A mund të ta shpegoj pak, Ledion? Po pa tjetër, këtë duaj. Mund të marrim dhe në vaskë, por hundët nuk mund të lanë do të në vaskë. Në momenti që marrim abdes. Kuptoj. Kupton, duhet lavamani, sepse është para të punë. Po, po kishit dhe lavaman të tjerë në... Po, nuk mund të amajm do të atje, jam për gjërat tjerë, nuk mund të amajm do të dhe duhet në banjo për të marrë. Këtë, u mundova t'ja shpegoja, Gabrieli, që nuk mund të amajm atje. E kuptoj. Në një farë mënyre, në vëdhëm, tualeti që ne kemi tu, mund të aquem dhe si abdesone. E kuptova. Më kupton sepse është vëndi tjilë, nuk mund të qfrim hundët të laj mundët aty ku gocat janë të gjithë aty edhe të gjithë banorët e tjerë. Në shenjë respektit të tyre, e kuptoj, jam shumë i qartë. Jam i qartë me këtë shpjegim. Je shumë i qartë. Unë do doja të ndija edhe ndjesit tuaja, po të Bardit fillimisht, sepse a ishte i pari që liroi duart. Bardi, si unë djebet nga e gjithë kjo situatë, edhe si e mendon deri ku duhet të shkohet për loj, sepse teknikisht Juli ka të drejt kur thot që as një regull i lojës nuk u thye, fix, ashtë është. Por diskutimi këtu lind tek deri ku mund të shkosh për lojën. Na si grupë se kishë mandë më ndërzu për asë një loj arsye në atë moment, kishë më planë me që dhe në fund, dhe në atë pikën ku Romeo nuk i kishtë dit, e së qarum, kishtë të qenë i keqë kuptim. Edhe mas 10 minuta avë në Romë dhe akord, po... Nuk e ditë. Jo, nuk e ka ditë, nuk e ka ditë, jo, nuk e ka ditë. Jëmë shumë i sigur që nuk e ka ditë se nuk e kishtë thonë atë kur. Mrena lojes, ka pas lojt 5 pej neve, po dhe pej ekipeve tjera, jo veç pej neve. Veç pej neve, jo, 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 veç një sekund, veç një sekund. Veç një sekund. A mund të them dhe edhe diçka të lutem, mua për vjen... Odea, po një moment se të digjua, një moment të amaroj bare. Yes, po, të kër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 k
fillimisht ish me i bloku toaletet se na diskutuam në natë më herët puna e vinit që ka me marr avdes edhe na tjertë në rregull, po loje pesë është edhe ofendimet që na u bëshin gjatë gjithë kohës. Edhe na sreagojshim se e dishim që janë kuadrët lojës, që t'ja thashtë dhe Romeos. Kur ke thonë burrat, kom jo vesh sonte me fustan, ose pa karakter, ose pa seder, o veç ta mbaroj se tani keq kuptohet mendimi. Veç ta mbaroj. Ishte me na provoku, me na nxjerr pe kontroll dhe na me prit atë shiritin, edhe shumë rregull, ok, na asnjoni s'kena reagu, është ashtu. Asnjo, as unë, as Juli, as Fationi. Po pas abdesit, unë e morra personale, sepse mu vinim ftoj me u fal. Po, ato po du me sqaru. Edhe unë e lash... Po të pyeta që do vish të falesh, do më dhëmë të jam loj dhe nuk mundem. Po. Romeo nuk është informuar për këtë pjesë. E di sakt. Po, do më dhëmë që ti një qartë. Kaq. Okej, do doje pak mendimin e arbrit në lidhje me këtë. Lidion, mendimi im është që spari Juli brënda lojës nuk ka shkel në regull, ishte një nga taktikat që donte të përdorte. Së dyti nuk e dyshoi Romeon kur në pjesën që është akuzuar sigurisht ka përdorur besimin e tij, sepse nuk kam argument për këtë. Madje kam argument tjetër që Romeon e kam parë duke kryer ritualin e tij shpirtëror dhe herë të tjera brenda shtëpisë Big Brother. Për mendimin tim, siç e shikoj unë, konflikti filloi kur Juli i hapi rrugën për të marrë avdes, por donte ta kishte situatën nën kontroll. Dhe situatën e vulosi Bardhi, kur pa një sëri diskutimish për njëri tjetrin, ku indirekt nënkuptojshe që po i ulishe dhe rëndësia që ky ritual ka, dhe pre u shëritje. Në këtë rast, unë mendoj që të tre djemë kanë të drejtë. Juli me lojën që donte, blokonte vëndin që të fitonte lojën, por i hapi rrugë kura i donte të fitonte të merë të avdes. Tani, rituali avdes dhe i mund këtë pas dhe ne i pun tjetër në tualet. Kupton? Kështu që i ndoshta i është dashur tualeti për shkuar. Dhe unë di të them që mendoj që i gjithë diskutimi është në momentin kur Juli donte që ta kishte situatën në kontroll. Pra, donte ta shikonte realisht a mos janë duke përfituar nga kjo gjë apo jo. Do doja shumë që kur flasim për gjëra të tilla apo kur diskutojnë gjëra të tilla, të jemi më të kujdesshëm. Sepse realisht mendoj që në këtë rast të tre kanë të drejtë. Si Romeo, që nuk mendoj që e ka përdorur për asnjë sekond, si Juli, që donte të bënte një lojë, po donte të tregonte edhe i kujdesur për të mos shqetësuar nga ajo, si dhe uroi Bardhin që e preu se do të jepte fund të diskutimit. Po Romeo, të dëgjoj. Po, nuk e dha asgjë poshtë që është një taktikë e juaj, edhe pse e pisët. Është një taktik, në jetë mund të fitosh dhe pisët. Dhe mund, po jo mos zemra ime lere këtu më bëhet tani valla. Lere këtu më bëhet. Më lini ta çojmë mendimin deri në fund. A mund ta çojmë mendimin deri në fund valla? Më lini, nuk është e bukur, po doni të fitoni pisët. Çfarë ti kam? Dhe unë u mërzita vetëm për një gjë dhe u bëra me nerva vetëm për një gjë. Se Juli dhe Vini dhan besën me njëri tjetrin që unë të hyja në banjë dhe të kryeja abdesin. Dhe në momentin që jep besën, lere ta kryej atë punë dhe të dalë, mos e bloko hartën tek dera. Mos e bloko, pa më mirë për këtë, më mirë për atë. Kushmo. Ora hajde besën, hajde të besën. Hajde besën. Hajde besën. Dash besën, hajde besën. Kur i jep besën, më li mua të gaboj, më li të gaboj olla. Hajde besën, po çfarë llogari ka në video është brunda. Ktu vritem. Arta është në video është. Tekjo, nisë katërin. Lutem, fal. Arta po të diferencë, më li të flas deri në fund. Të lutem, më shih pas, më li të videos kur Arta është brunda. Më li të flas, ka vetëm një dorë. Një sekond, një sekond. Arta është shyer, sepse ti se ke parë bro, lere ku apo se ke parë aty. Dhe Arta po shyej për të futur brenda un po tri xhalisin. Po e tri xhalisi këtë nuk po mbaroi me punë. Ishte vesa pas lisë, ishte vesa pas lisë. Po ima po bra. Po po vesa. Ma nuk mbaroi me punë të fare. Dhe ka po bra fare. Dhe ka si fare. Prit, nuk dua. Jo, jo, nuk dua të fare. Ma li ta mbaroi deri fund. Dhe në momentin, dhe në momentin që ne kemi qenë duke u falur para se të faleshim dhe na komunikohet që shikojmë që kanë prerë shiritin çan ato. Juli ka shkuar në dhomë dhe ka thënë përdori Zoti. Një
Erdhe atje dhe më ka përdorur bardhi kundrej meje, dy. Jo, se përdora bardhi. Dy, se përdora fare. Unë përdorë këtë djalë, ja ka për ti djalë. Po sepse sepse ky e preu më. Unë fash, unë fash. Ky e preu, nuk e drejta më atë ku e përdora. Një sekond. O, a ka mundësi se flas edhe unë se jam pjesë. O Ledion, fal. Një sekond. Kjo ishte një lojë shumë me nerva tendosa. Dhe ishte një, domthon, ishte tipi loje që çon limite. Dhe çfarë ndodhi këtu? Unë zgjodha një skuadër për të cilën e falenderoj skuadrën që kemi bërë një punë grupi. Nuk ishte aty vendosa unë, s'vendosa unë. Tani ne bëm një ne gjetëm një mënyrë. Skuadra që ishte e Ilnisës mbylli derën. Po ta kishte lënë derën mbyllur do të thotë. Prit, prit, një sekond, një sekond. Mbylli derën. Do të dy grupe të jashtë. Po, bravo, bravo. Për 2 orë kisha fituar unë dhe për 2 orë kishte fituar lojën. Ama e hapi derën. Tani e vetmja mënyrë për ta bërë skuadrën tjetër që të prista të shiritin ishte ta si do të thosh ti ta provokoni me ti atë. Ne na shkojmë në mendje për të bërë. Një sekond, një sekond. Jo për bank, jo për bank. Dhe çfarë ndodh? U provoku njëra skuadër e hoqi atë tjetër ja. Dhe tash me ishin te banjo. Këta erdhën përpara te Vaska dhe fillun çet te Vaska duke kënduar, duke thënë kustani pa karakter. Dhe nuk e vum re atë. Juli, Juli, folke me mua shumë maket se sa që ju kem thonë na për fustana. Arta, do ta bësh në pishin, Arta, do të bëjmë në pishin. Po ti vetë do ta bësh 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 në pishin. Ok, se po bëhet pak si pazari. Edhe një herë, nuk i mora parasysh asnjë nga sharjet e tyre. Asnjëri as tjetri. Po më asnjë nga asnjë nga epitetet, asnjë nga jo. Jo, e na zhvillu. Edhe një herë, asnjë nga epitetet pro. Po mor si u mor, po ti kujtoj jo vetëm të më lë. Ok, do doja të dëgjoni pak edhe Orin, Orin. Më epitetet. Ori, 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 ori po. Po nuk flet dot më. Jam shumë i lumtur që vllai i madh vendosi ta realizonte këtë sfidën se na zgjoi nga gjumi liderat, na vuri përball Julin, Romeo, që doli pak nga ajo rroba e paqëruajtësit, hyri në aksion. Dhe e vërteta është që në këtë lojë që të pak të për mua që e ndoqa me shumë kujdes, ishte krejtësisht një sfid e plot më shumë mendore se sa fizike, Romeo u treguaj një lider më i mirë. Fakt, fitoj, zgjodhi një grup që arriti ta menaxhonte dhe t'i shkonte deri në fund. Këto skemat e pista apo të pastra që mua më duken krejtësisht normale, sidomos aty brenda, sidomos kur ti do të fitosh. I bën të gjithë grupet dhe madje diskutimin për ta realizuar bllokimin e banjos se pati dhe grupi i Ilnisës përpara se ti mbyllnin jashtë. I gjithë diskutimi dua ta përmbyll me faktin që Romeo fitoi në debatin me Julin, të paktën pam dy liderat që u votuan edhe nga publiku që patën një përballje. Aman në këtë sfidë një nga batutat më të bukura, do thoja unë, teksa ishin akoma të lidhur, ishte ajo e Albit që thotë numërova deri në 1 miliard.